Të respektuar qytetar, të nderuar votues, të dashur bashkëpartiak, sot është një ditë shumë e rëndësishme për partinë tonë, por sidomos për drejtsinë e brisht të këtij vendi. Pas një telenovele as pak fisnike dhe debati absurd se kujt ishte partia, ndërkohë që partia është gjithnjë e shumicës së anëtarëve, gjykata e apelit vendosi se edhe ligjërisht Alianca për Shqiptarët na takon ne me në krye të urtin dhe të mençurin Dr. Arben Taravarin. Modestia e këtij njeriu është aq e madhe sa me siguri nuk do të jetë dakord tani që po dëgjon këtë fjalë e vlerësime për të. Por në emër të gjithë partisë tonë, në emër të çdo aktivisti, gjej rastin të shpreh mirënjohjen tonë ndaj kryetarit të Aleancës për Shqiptarët, Zotit Arben Taravari. Edhe pse u bë shënjestër e shpifjeve dhe ofendimeve, edhe pse pati oferta maramendse, ai nuk luajti nga pozicioni i tij. Edhe natyrisht që koha i dha të drejtë, andaj sot jemi partia legjitime më e madhe parti shqiptare në vend. Falënderit të gjithë antarëve që nuk hoqën dorë e vazhduan dhe vazhdojnë betejën e tyre për një jetë më të mirë. Falënderit shqiptarëve të cilët edhe pse u gjendën në kurthin e shëmtuar të lajmeve të rreme, të intrigave, ata as nuk hoqën dorë dhe as nuk po heqin dorë nga partia jonë. Motra dhe vlezër, nga ana e tjetër, le të shërbej ky rast për të reflektuar dhe për të kuptuar se ndarjet nuk i ndihmojnë askujt. Jeta është shumë e shkurtër dhe mjafton vetëm për të bërë vepra të mira. Punët e mira bëhen më mirë bashk. Kjo ditë nuk është një ditë ku zyrtarizohet ndarja, është një ditë ku zyrtarisht të drejtën për të menaxhuar partinë e popullit e fiton populli. Urime të gjithë antarëve që nga antari i fshatit më të largët e deri te kryetari e kryesia e partisë. Urime drejtësisë dhe sigurisht urime antarësisë, sepse kjo parti është vetëm e antarësisë dhe asnjë emri të veçantë. Rroft Aleanca për Shqiptarët, Zoti ju bekoft.